Ishtë në zjedhët më transparente të mundshme që mu ban, gjithësha ishte korekte, morën pjesë gjithë votuesit, rezultati ishte me diferencë fitore, me mëndaj që është një rezultat që vjen të falë besimit që shoqatat në qytetin tonë dhe në rajonin tonë kishin për mu, me mëndaj që është një besim i bazuar në punën në vite, por rezultati nuk është kryesoria, kryesoria është që ne të bashkëpunojmë me gjitha shoqatat, të rrisim cilësinë sportive, të rrisim numrin e fëmijëve që merren me sport si goca ashtu edhe çuna, që të kemi sa më shumë futbollistë të rëndë. Kjo është edhe qëllimi jonë kryesor. Ashtu siç i shkon djepi të futbollit të Shkodrës, që të jetë një shoqat model, edhe unë këtu do kam ulur që ta kthejmë shoqatën Rajonale Shkodër një shoqat model në zhvillimin e futbollit të fëmijëve, që të ekipeve amatore, por ajo që është më kryesore, që është nevojë imediate, është ndërhyrja në infrastrukturë, sepse ka shumë probleme infrastrukturë dhe mendoj që rritja numrit të fëmijëve, si vajza, ashtu edhe djem, por kryesisht në infrastrukturë, në bashkëpunim me pushtetin vendor, në bashkëpunim me federatën, me biznesin, që t'i krijojmë mundësinë të në prindve, që t'i sjellin fëmijët, që këto fëmijë të stërvitin kushte sa më të mira dhe t'i lehtësojmë edhe trajnerëve edhe shoqatave mundësinë për stërvitje.